Dhe ja, kur i kthehemi më njëherë në studio, miqtë dashur, do të flasim në fakt për një aspekt shumë interesant. Me këtë rast bëjmë edhe një shpërndarje informacioni, performancë si shumë individ të rinjt, por jo vetëm, edhe njerëzit të kualifikuar në drejtime nga më të ndryshme, të përgatiten në mënyrë profesionale për qenë pjesë e elitës politike në të ardhmen. Pse jo? Tashmë, jo vetëm si pjesë e forumeve rinore të partive të ndryshme politike, ku bashkohen për të marrë, le të themi, eksperiencën konkrete aty dhe për të fituar nga ajo çka ofrohet, tashmë vjen edhe në aspektin profesional, me kurrikula konkrete, të cilat i përgatisin këta individ që të gatshëm dhe për të ligjëruar përballë, le të themi, forumeve të mëdha. Unë kam krejsin të kem tre student në këtë studio. Dua të urojmë një herë mirëseardhje. Është së pari nisim ladies first me Sonjën Mimoza Osmani. Mirëseardhje. Mirëseardhje gjeta. Kënaqësi që jemi ne sot. Kenado Mani është pranë me, mirëseardhje Kenado. Kënaqësi. Si dhe Luis Nikola, mirëseardhje Luis. Përshëndetje. Në fakt tingëllon Mimoza tani pak me ty. Okay. Tingëllon ndoshta pak çuditshëm sepse jemi mësuar kryesisht njerëzit cilët duan të jenë ndoshta pjesë e politikës në të ardhmen, të përfshihen në forumet e partive të ndryshme, por jo, ju keni zgjedhur të bëheni profesioniste nëpërmjet kurrikulave, nëpërmjet aspektit profesional. Dhe duke se është e mundur kjo gjë tek ne apo jo? Po, patjetër është e mundur, ka hapësira plot sot se më përpara nuk ka pasur. Unë vi nga jeta civile me një background goxha të kualifikuar dhe kam zgjedhur që hapi parë drejt politikës të jetë Akademia Profesionale Elita Politike. Dhe jemi studenta kësaj akademie, është një studim një vjeçar pas universitar dhe kjo ka përveç fazave të procesit arsimor, ka dhe fazat e procesit praktik. Në këtë fazë ne jemi në procesin praktik ku faza e parë ishte krijimi një partie, jo parti për të qenë opozitare me partitë aktuale të Shqipërisë, por thjesht në procesin arsimor. Krijimi kësaj partie dhe faza e dytë është se si ne mund të paraqesim këtë parti në media, gjithmonë në procesin arsimor, dhe si mund të komunikojmë me publikun. Pra është rëndësishme ta dhe këtëm në procesin arsimor. Do të thënë kjo bëhet në të mirën tuaj për të perfeksionuar, le të themi, në këtë drejtim, por nuk është një parti politike e regjistruar e cila funksionon. Jo, absolutisht jo. Të si ne do të komunikojmë në të ardhmen drejt hapave të politikës. Të dy kolegët e mi do t'ju flasin edhe më gjatë në lidhje se si kjo parti në procesin arsimor çfarë do të sjellë më tej. Dhe në fakt është shumë interesante që në momentin e parë që dëgjon Kenado, në fakt si u gjendet ti këtu, si një nevojë, si e pe të arsyeshme ndoshta për të kualifikuar në formë profesionale? Në fakt, them drejtën, ideja për të bërë pjesë e kësaj shkolle ishte shumë spontanisht, edhe e gjithë ajo arsyeja që unë doja të gjeja tek vetvetja ishte se mos kem disa njohuri bazë në një fushë kaq të populluar siç është bërë në ditët e sotme. Domethënë, eksperjenca që marrim ne aty, si nga ana mësimore, po ajo çfarë është më e rëndësishme do thoja unë është pjesa e praktikës, kur mosha të ndryshme, gjimnazist, student, të punësuar, mosha shumë njerëz të ndryshëm në ide, në mendime, në shumë gjëra, mblidhen bashkë në këtë shkollë për një arsye të vetme, e cila është informimi dhe krijimi i asaj marrëdhënie me njëri tjetrin për të bërë pjesë e politikës në të ardhmen. Domethënë është një step shumë i mirë për të gjithë ato që kanë dëshirë edhe kanë atë tendencën që nesër të shohin veten e tyre si antar ose si pjesëmarrës në jetën politike. Në fakt, jesh pjesë e jetës politike, nuk është e lehtë, Luis, që në momentin e parë që e mendon, por dilema ndoshta nga shumë të rinj që mund na dëgjojnë është pse zgjodhët këtë formë profesionale kur shumë të rinj bashkohen, ndërsohen në forume të ndryshme dhe pretendojnë se aty mund të marrin eksperiencën më të mirë të mundshme. Po, është shumë e vërtetë kjo që thoni, por kjo akademi, Elita Politike, është një shkollë shumë profesionale dhe të ndihmon shumë në rrugën tënde drejt politikës me profesor të kualifikuar, apo jo? Dhe merr një edukim profesional dhe merr një uri të bazë të politikës, një më shumë ligjet dhe je në momentin që përfundon studimet,
ke një uri që të thuash bazë, që ti të bësh një politikan i edukuar dhe i mirë arsimuar në të ardhmen. Pra janë disa hapa të cilat ndiqen gradualisht, apo jo? Po, ka një platformë konkrete, po, si kur se mësojmë në shkolla, po themi. Kjo akademi është ndarë në tre faza. Faza parë është një orit bazë, faza dytë është lider i ri, dhe faza tretë është elitë politike. Pra janë disa statet të cilat duhet kaluar. Dhe theksoja që në të treja fazat, në përfundimin e tyre, ne marë një certifikat, dhe më thënë, dhe... Quhemi të kualifikuar në të drejtim. Në mëza lindi si një nevoj, sepse duke qënë të kualifikuar në të tjera drejtime, ndoshta njëri me ndonë se është jaftë me eksperiencën e punës në drejtimi që ka patur, me eksperiencën e jetës, se mund t'ja dalë mbanë në një qëllim të ri që mund t'jetë politika. Nevoj mund t'aj quaj sepse Komi Shqiptar mendoj se ka nevoj për politikan qytetar. Që do të thotë me... jetën aktuale që është sot, pjesa politike të lë faktikisht diçka për të dëshiruar. Me gjitha të, për i referojmë për sëri kualifikimit tim, nuk është akademia e parë që unë ndjek në aspektin politik, unë kam ndjekur dhe Akademin Politike të profesor Lizien Bashkurtit, para shumë kosh, të shti vazhdoj këtë akademi, dhe ndoshta... Nuk ndales. Jo, nuk ndales. Nuk ndales, dhe pse dhe unë do të punoj diku në... Pas kualifikimet të mija, do të punoj dhe unë në aspektin politik, të japë diçka për të kom. Pra është një sënimi qartë, ti ke vën vetës, dhe do që ti eshe kualifikuar në momentin që do të përbalësh me këtë realitet i ri, apo jo, në vetë vete. Po, pa tjetër. Dhe shpresoj që të realizoj. Si ndjeni duke qenë pjesë kurrikulave, e mësimeve, e këtij trajnimi intensiv nëse mund të quajmë kështu një vjeçar që është në shkollë në vetë vete. Pra, të shfletosh libra në këtë drejtim? Po, në shfletosh libra në këtë drejtim të shumë politikanëve, të vëndit edhe të huaj, dhe nuk është në një pengens për mua në ecurin time në politikë, pasi kam edhe support gojja nga familje ime. Shtu që në një farë mënyrë mjafton që ta vësh qëllim në vetë vete, kënë ato dhe mund t'ja dalë është mbanë. Në fakt, me ndonë se kjo do t'jetë, sepse mund të ndodhë që disa individ mund t'a bëjnë për t'pasur, le themi, një profesionalizëm ekstra në të drejtim, për mund të mos e ndjekim. Në rrasin të ndë është qëllim, politika do t'jetë, drita e shile ku do të referohesh? Në rras, dhe më thonë, nuk është se, oke, jam bërë pjesë e kësaj shkolle dhe kam vendosur që unë, si Kenado, do jem pjesë e politikës në ditët në vazhdim, në vitët në vazhdim. Unë personalisht studioj në fushën e ekonomisë, financë, bankë dhe kontabilitet. Pjesa e politikës, do më thonë, pjesa politikës është thjesht diçka shtesë, po që mendoj së shumë e nevojshme, sidomos në kohët e sotshme dhe me politiken që sot po bëhet. Jam i mendimit që politikanë të rinjë duhen, të rinjë të cilët të konsideron si pjesa më energjike ose më të them motori më energjik i një shteti dhe mendoj që rinia shqiptare ka shumë ide, thjesht është ajo imponenca që ka krijuar ndaj politikës, nuk e mendojnë atë diçka pozitive, duket si diçka që është bërë shumë e rëndomt, edhe ndoshta për këtë arsye shikojnë tendencën për t'u larguar ose shikojnë diçka ku ato mund të fokusohen dhe mund të kenë një jetë mirë, pavarësisht se kjo rrugë është shumë e rëndësishme për vazhdimin e jetës shqiptare, jetës politike, po edhe ne si studenta. Ndoshta, jo të gjithë ju studentat do të mund të bëjë një pjesë politikës dhe të bëjë një politikan, por është e vlefshme, le të themi, edhe për qënë ligjërues të mirë, edhe në kontaktet, po themi, me individët tjerë, Luis, pra, një farë mënyre ka një loj vlerë individuale, edhe nëse kur, ndosha, fati nuk të dymojnë që t'i eshë një politika. Po, kjo është shumë e drejta jo që thatë, sepse ne në këtë shkollë, pavarësisht leksioneve që marim, ne kemi dhe praktika në teren, që të ndimojnë shumë që ne të jemi më të aftë në ligjeratat tona, të jemi më të komunikueshëm me njerëzit, të marim përsi për fjalime, ligjërime, fjalime, të jemi pjesë
e komunikimeve, besoj që duhet të keni edhe më pjesën tjetër të shoqërisë, pra në një farë mënyrë të bën të aftë në marrëdhënie me publikun apo jo. Janë disa etapa apo jo me Moza? U përmend që ekziston faza teorike, por edhe ajo praktike se operohet, do të pyesja. Në fazën praktike, tek sfida që kemi krijuar herën e parë, është krijimi i partisë, ne kemi pasur goxha, nuk ishte lehtë. Do t'ju duhet vendoset edhe strategjitë konkrete që një parti ka. Pikërisht, është pjesa ligjore që duhet krijojmë të parën. Kemi shfletuar shumë. Normal, kemi marrë dhe shumë mendime nga juristat se si duhet krijohet kjo. Krijuam fazën e parë, domethënë krijuam dokumentacionin ligjor të kësaj partie, pastaj slogani i partisë, pastaj emri i partisë, puna në grup nuk ishte e lehtë. Tek faza e dytë është komunikimi me, le të themi, me njerëzit. Akoma është edhe më i vështirë, se jo të gjithë kuptojnë, të tërë kuptojnë. Pjesa delikate, që ti jesh bindës dhe i vërtet. Se sa transmetohet mesazhi i mirë tek njerëzit, se sa e kemi ne bon sensin për ta transmetuar këtë mesazh. Kështu që është hapi vështirë, por do t'ja dalim. Doja të shtoja dhe gjatë tyre jave, ne kemi bërë shumë takime, me të gjitha shtresat, do më thënë të popullësis, kemi bërë takime me pensionist, ato të mjerë si muar dhe ato punëtor, kemi qenë universitetet të ndryshme, takim me studentat. Pra me kategorit të ndryshme. Të kategorit të ndryshme, kemi dëgjuar dhe opinionet e tyre dhe problematika që ato kanë, sepse ne mendojmë që studentat dhe të rinjt janë janë bërthama e këti kombi, që do të heci më dhejë. Potenciali kryesor. Potenciali kryesor për të zhvilluar, që të zhvillohet vendi ynë. Pra po funksiononi si një parti e vërtet, kena do, apo jo? Në teren, ti deku që kemi marë, jemi totalisht si një parti e vërtet. Me organizim maksimal nga ana jonë, me aqë mundësi sa kemi, në më dhe nështë, është një diçka për ndaj thashe edhe që pa që pjesa e eksperiencës, pjesa e praktikës që kjo shkollë ofron është diçka që sinqerisht nuk duhet humbur. Ai trajnim që një student ose një person në përgjithësi merr në momentin e parë që është në kontakt me këto praktika është shumë më mirë se të rrish në për kafene si një pjesë e madhe e shoqërisë. Domethënë ne këtë mesazh po mundohemi të japim. Po mundohemi të shkollohemi në drejtimin e politikës, pavarësisht se çdo drejtime mund kemi marrë deri më sot. Po mundohemi të japim mesazhe ndaj rinisë, ndaj njerëzve në përgjithësi, po më shumë ti fokusi jonë është tek rinia, sepse siç e thashë më parë, konsiderojmë shumë pjesë të rëndësishme të një vendi në përmirësimin e tij etj. Me radhë që sjellin vetëm gjëra pozitive. Siç e tha dhe Luisi, kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm me njerëz të ndryshëm, me kategori të ndryshme. Jo thjesht që okay, hajde do bëjmë këtë, do takojmë këto njerëz sepse duam të dukemi etj. Ideja jonë ishte që të marrim sa më shumë këshilla, kritika, mendime, ide dhe ka qenë shumë produktive. Domethënë, idet që një moshuar na jep, idet që një i ri na jep, kritikat që vin nga të dyja palët, me të vërtet nuk është shumë e lehtë, pasi ne jemi akoma në atë fazën e parë, ka reagime që ndoshta ne nuk i kishim menduar që do i kishim, ka reagime pozitive, negative, më së shumti jam shumë i sigurt që vlen ato negative në këtë rast, sepse bën një tip muri brenda teje dhe e ke më të lehtë për të vazhduar, për të kontaktuar me njerëzit në bimësi. Pasi ai që tregohet pozitiv që në momentet e para ta bën ty së pari punën më të lehtë në kontaktimin me atë personin, në mesazhin që ti do të japësh atij personi, pastaj të tjerat vjen thjesht nga ideologjia që ti ke krijuar, ai mesazh që ti do të japësh. Ka një punë e vërtet si një parti politike, por që ju vlen juve. Procesin arsimor dhe që na vlen neve në hapat e ardhshëm. Ana teorike, qëfar referon, kërësish, në qëfar ju orienton? Se praktika është një gjë tjetër, teoria ka një vlerë tjetër? Normalisht të dyja këto shkojnë paralelisht. Në fazën e parë që ne jemi njohës i politikave, ne aktualisht jemi duke studuar se si ne të komunikojmë me votusin. Pra, sa të avdo të jemi ne që votusit në japi votën,
atje ku duam. Në vërtet. Pastaj faza e dytë, do ta provojmë, do të shikojmë se si do të ecim. Në gradual do të prekni të gjitha fazat. Të gjitha hapat, nuk është e lehtë. Nuk është as pak. Nuk është lehtë, që në momentin që përmend fjalën politik, edhe që është në mes të gjithë këtij, për që kombi shqiptar nga politika. Ka e qërca pasë shumë. Dhe shumë përgjëshiruar, po. E vërtet edhe njësër problem është të shëshyrojnë në politikën shqiptarë sot. Me gjitha të, është diçka e vlefshme që një individ mund të apoj për vetën e ti dhe ju theksua që mund të gjitha grupë moshave. Po, të gjitha grupë moshave. Nuk është se ka në arje të themi që vetëm të rinjë, por dhe një njërëzit e kualifikuar në një drejtim mund të japi maksimumin në drejtimin tjetër. Mundësi shtetëror brënda vëndit. Mi gjitha të, kjo duhet jetë zjedhe individuale, është, le themi, një perfekcionim që njeri u mund t'ja japë vetës, dhe pse jo, të qartësoj synimet që ka për të ardhme. Një falenderoj shumë, edhe juroj suksesin në këtë zjedhe që keni bërë, dhe pse jo, ndoshta shumë të tjerë do të mund të bashkohen. Po, Luis, do e të shohë diçka. Po, do e të ju falenderoj a juve dhe emisioni tuaj për mundësin që na dha, që t'jemi pranë publikut, që të shprejmë dhe ne mendimet tona, dhe të shpalosim... Në hapa tuaj të partë politikës. Dhe të shpalosim atë që fa kemi bërë dërë tani. Doja dhe një mesaj për të gjithë ato persona që kanë dëshirë që të bëhen politikan, ose ëndra e tyre është akoma në sirtar, elita është një mundësi shumë e mirë për të qenë politikan të qytetruar. Ky grupim politik që në këtë rast vlenë në formë individuale, të qartësojmë, po flasim për një shkollë, studimin në formën profesionale dhe një parti politike që do të garojë në zgjedhjet të ardhshme. Mund të jetë një ide që mund të funksionojë dhe mund të vijë në vazhdim, por kjo mbetet për të parë.